Partia Demokratike fajson sistemin e reformave të taksave që ka bërë kabineti Edi Ramës për situatën në buxhet dhe rritjen e evazionit fiskal. Në një intervistë për Vision Plus, Suzana Guxholli, e cila ka mbajtur postin e këshilltares për ekonominë në qeverinë Berisha, thotë se ky modeli rritjes së taksave ka dështuar. Guxholli i bën thirrje qeverisë të rikthejë sistemin tatimor që aplikohej dikur. Tashmë janë në mes të mandatit të tyre dhe rezultatet pozitive të reformave të shpallura me kaq pompozitet duhet ishin marrë. Çfarë treguan këto reforma, të cilat shkatruan gjithçka pozitive të ekonomisë shqiptare deri në vitin 2013, e tregojnë shifrat e tanishme. Kjo tregon që sistemi i lartë i taksave nuk ndihmoi në rritjen e të ardhurave në buxhet, por ndihmoi evazionin, ndihmoi informalitetin dhe rënien e të ardhurave. E kishim provuar ne me qeverisjen tonë që zgjerimi i bazës të mbledhjes së taksave me tarifa të ulta, pra taksat e ulta, sillin më shumë të ardhurave në buxhet. Edhe kërkesën e fundit monetar ndërkombëtar për një rritje të barrës së taksave që do të aplikohet mbi qytetarët shqiptar, Guxholli e sheh si një dështim. Ajo thot se në momentin që administrata nuk është e aftë të mbledh të ardhurat, atëherë rrjedhimisht fondi do të propozojë rritje të taksave. Këtë mos realizim nuk ja faturojnë vetes për keq menaxhim, por ju kthehen dhe ja u faturojnë xhepave të qytetarëve. Dhe mbas programimit me bujë në konferencë shtypi të arritjeve të mëdha të ekonomisë shqiptare në rritje të ekonomisë shqiptare me vende pune, me njëherë vinë shifrat e mos realizimit të buxhetit dhe mos realizimi e atyre që janë baza, ato për të cilat qeverisja fokusohet dhe ndërmerr reforma. Rënja e të ardhurave, edhe pse taksat u rritën për 2 vite rresht, detyroi qeverinë të shkurtojë me akt normativ buxhetin e 2015-s. Për të gjithë vitin, Ministria e Financave parashikon të mos mbledh plot 163 milion dollar, ku 84 milion kanë qenë minus që në 6 muajt e parë. Edhe pse ka lajmëruar që në shtator do të nisë një luftë madhe ndaj evazionit, sërish Ministria e Financave nuk shpreson në përmirësim të ardhurave, pasi edhe gjysma e dytë e vitit parashikohet të mos mbledh 79 milion dollar taksa.